dy javë më parë Robert Berisha bëri një deklaratë në emisionin Privé, e cila ngjalli shumë komente tek ndjekësit. Por sipas deklaratës së tij nuk ka asgjë të keqe nëse një mashkull ka një femër tjetër dhe lë gruan e tij në shtëpi. Ruajini burrat ose rrini gati që të mos shkoj puna tek një femër tjetër. Unë mendoj që një mashkull i suksesshëm që mbush frigoriferin mirë, që sheh gruan mirë dhe që i ka gjithë të mirat gruaja e vet bashkë me fëmijët, çfarë ka ndonjë problem nëse ai pas ka një femër tjetër? Rritni fëmijët, shkoni me pushime, hani, pini, duajini burrin, rrini gati dhe ndoshta ai nuk e rrit numrin e femrave. Sa më shumë gabime që bëni tek shtëpia, rritet numri i femrave. Kështu që bëhuni të mençura, ose zvoglojani numrin ose hiqni kret ato. Kret varet prej jush, shprehet Roberti. Por kjo deklaratë mori dhe ndjekësit e kritikuan shumë keq Robertin. Disa e quanin një gest të ulët dhe nuk prisnin që një burrë si Roberti t'i thoshte këto fjalë. Pas këtyre komenteve negative, Roberti ka treguar se është penduar për deklaratën e tij dhe se kërkon falje publike. I ftuar në emisionin Wake Up, ai tha se pa dashur me deklaratën e tij ka ofenduar edhe femrat e familjes, përfshirë nënën, Norën dhe vajzën Rene. E por Roberti më në fund zuri mend.